Kujdesi të marrjes së vitaminave të përditshme nuk mund t'i mungojnë as vitaminat që i bëjnë mirë shpirtit dhe mendjes këto kohë të vështira që po kalojmë. Është e rastit të themi, mendje e shëndetshme në një trup të shëndetshëm. Shkëputja e fëmijëve nga interneti dhe drejtimi i tyre tek të lexuarit është qëllimi kryesor i të gjithë atyre prindërve, të cilët kanë kuptuar tashmë vlerën e vërtetë të librit. Pasuria më e madhe nuk është t'i japësh fëmijës para ose lodra. Është të gjesh kohën të rrish me të edhe të lexosh diçka të bukur që të futet thellë në ndjenjën e librit. Një mundësi dhe një nismë e mrekullueshme për të qenë edhe më pranë librave, ku pjesë të shportës tuaj të blerjeve të ndryshme mund të bëni edhe librat, është bazari i librit, që po mbahet këto ditë në qendrën tregtare Univers. Ky me sa duket është takimi më i ngrohtë i ditëve të ftohta të këtij dimri. Ky është takimi i drejtë për drejtë i lexuesve me librat. Në radhë parë zgjedh për fëmijët, se unë ne tani jemi prindër dhe duhet t'i ushqejmë fëmijët, kemi punë tjera më të rëndësishme. Por kur kemi kohën e lirë, normalisht që zgjedhim për fëmijët libra, që është shumë më mirë se sa të kenë një telefon celular. Libri që është shoku më i mirë i jetës. Bazari i librit si iniciativë private jep rëndësi librit, pasi siç dihet, vitin që shkoi, ai nuk e mori vëmendjen e përvitshme nëpërmjet panajrit tradicional, i cili nuk u zhvillua për shkak të pandemisë. Ndaj, edhe lexuesit kanë përfituar nga kjo mundësi, duke u treguar mjaft të interesuar. QTU-ja ka çelur aktivitete të këtij lloji që prej muajit dhjetor në kuadrin e aktiviteteve që të ishin përshtatshme dhe me rregullat e pandemisë dhe kohës vështirë ku po jetojmë. Dhe në muajin janar zgjodhi pikërisht librin që të jetë, le të themi, pikëqendra ose ky aktivitet të jetë pikëtakimi të gjithë dashamirësve të librit dhe shpive botuese si pionerët më të mirë të artit të fjalës. Por interesi ka qenë mjaftueshëm i mirë deri tani. Risi janë edhe autorët pjesëmarrës. Ata do të zhvillojnë takime me lexuesit për të dhënë jo vetëm autografe, por edhe për të bashkëbiseduar mbi librat dhe letërsinë që ata shkruajnë. Ne kemi organizuar dhe aktivitete më të vogla siç kanë qenë takimet me autor të ndryshëm, që dhe libra të promovohen ashtu siç i ka hije dhe lexuesi të marrë gjithatë esencën dhe ndjesinë e mirë që i jep çdo titull i ri. Në stendën e Albas, fëmijët dhe të rriturit mund të gjejnë një gamë të gjerë librash. Përmendim këtu serinë klasike për fëmijë dhe të rritur, përrallat voluminoze të Andersenit dhe të vëllezërve Grimm, përrallat klasike shqiptare nga autori Bedri Dedja, kryeveprat e antikitetit, enciklopedit, përrallat e Ezopit për parashkollorin si dhe paketat e dedikuara për këtë grup mosh, serinë më quajnë e të tjerë. Ndërsa një interesim të madh, lexuesit kanë treguar për librat e autorëve të huaj si Robin Sharma dhe Scott Peck. Titujt Lepur Vrapo, Sëlfje, kryesojnë deri më tani preferencën e të rriturve ndër titujt për këtë kategori. Gjithashtu, gjatë këtij bazari libri në stendën e Albasit, më të vegjlit kanë preferuar veçanërisht librat për fëmijë të botuar së fundmi. Koni nuk ka më frikë nga virusi dhe Tuli dhe Turtuli. Lexuesit kanë qenë të interesuar si gjithmonë dhe kanë ardhur, kanë gjetur libra që ju pëlqen, pasi e njohin edhe librin e Albasit, edhe kemi marrë shumë sugjerime pozitive për librat. Më të interesuar mund të them që kanë qenë fëmijët, por që ne përfshijm gjitha grup moshat. Kështu që për gjithë ne kemi një libër për gjitha grup moshat. Kushdo që bën blerje me vlerën mbi 58.000 lekë të vjetra përfiton edhe dhurata për fëmijët e moshës së parashkollorit. Ne kemi për lexuesin për blerje mbi 5.000 lekë, kemi sigurisht oferta edhe për shumë dhurata të tjera. Ju mund ta vizitoni bazarin e librit deri më datë 10 shkurt dhe të përfitoni nga zbritjet për të gjithë titujt. Por për të njohur paraprakisht me titujt e shtëpisë botuese Albas, mund të klikoni në www.librariaalbas.al ose të shkarkoni aplikacionin Panajeri i Librit.